Një javë pasi pas mos realizimit të premtimit se paga do t'ju ekzekutohen të hënën, minatorët e Stantërgut kanë vendosur të japin fund pritjes për të shënuar me veprime sindikaliste. Mes ditën e sajntes, të njëjti do protestojnë para objektit të qeverisë së Kosovës. E kërkesa atyre mbetet po e njëjta. Jem të habito normal, jem të habito në lepër, të të mujë me i pa paga, pa kurzo, pa obligime familjare, obligime të qëtat, do kështu e kanë stërpërë të punët këtë këtë varkunët. Po a ju duhë me avonë rezultat, ma ta është tajta me kena më shkun protestën në Prishtinë, në dora 12, edhe me protestu paga të unë për mos ekzekutimin paga të unë. Lajmin për protestën e ka konfirmuar edhe kryetari sindikatës së minatorve, Ibrahim Mjënuzi. Por që kur Trepqa është në gjendje të rënd, e edhe më të rënd e kanë situatën minatorët që janë pa paga për 3 muaj. Qeveria Kosovës si aksionare e kësaj ndërmarje, nuk është përgjigjur as këtë martë në asnjë prej pyetjeve të televizionit. Pavarësisht që televizioni ka insistuar tash e disa javë, nga ekzekutivi nuk ka pranuar përgjigje. E nga Ministria Ekonomisë si kanë thënë televizionit, se janë udhëzuar verbalisht se çdo pyetje dërguar këtij digasteri me çështjen e pagave, të bazohen tek njoftimi lëshuar nga zyra kryeministrit javën më parë, gjërsa kanë deklaruar se nuk kanë ende përgjigje konkrete për pyetjet. Heshtje nuk i ka thyer as ushtruesi detyrës së kryeshefit të Trepqës, Faton Ahmeti, ani pse i njëjti, ka pranuar pyetjet e televizionit, sot dhe që nga ardhja në detyrë. Në Trepqë punën po e vazhdojnë vetëm disa minatorë, në pjesë që janë jetike për funksionimin e minjerës, në mënyrë që njëjta të mos përmbytet.